Ilir, a është demokracia në thelb të këtij samiti, kjo vëmendje, le të themi, e shtuar e Bashkimit Evropian drejt vendeve të Ballkanit Perëndimor. A e ka këtë fokus te demokracia, tek ajo që thotë zoti Kresniqi që liderët, le të themi, autokrat që konsiderohen ndonjëherë në rajonin ton, të mos jem të tillë në vijim, të kemi fokusin të demokracia, të kemi fokusin të mënyra se si zhvillohet tregu i lirë, sepse flasim për tregun e përbashkët rajonal, se si do integrohet në tregun e bashkimit Evropian. Fatkesisht dhe kërcion realisti, jo. Me një fjali, pra nuk është demokracia fokus i këti samiti, fokus i këti samiti është ristartimi, pra një proces i cili lindi pali leadershipit të Angela Merkel në 2016 për të dhënë një frymarrje këtyre vendeve, të cilat ishin të zhgënjur pas shumë datave të humbura në rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian, një premtim i bërë që në samitin e Selanikut, pra rreth 20 e ca vjet më parë, bërit mundur që të fillonte ky proces, por ky proces nuk pati shumë entuziazëm në rrugtimin e tij. Dhe për këtë arsye, nga një proces i nxitur nga lart, pra nga Berlini kryesisht, pra nga Gjermania, dhe i mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe me fonde infrastrukturore, filloi një proces paralel nga poshtë lart, pra nga zoti Rama, zoti Vučić edhe natko Zaev, që ishte kryeministri i Maqedonisë së Veriut, një proces i cili pra Ballkani i hapur u mbyll së fundmi, nuk kemi më entuziazëm, më projekte, më diskutim për këtë gjithë, vetë zoti Rama e pranoi që tashmë është epoka apo koha për të rikthyer, për të ristartuar procesin e Berlinit. Pra jemi pikërisht në këtë fazë për të rikapur kohën e humbur. Në çfarë ka sjell procesi i Berlinit deri tani, ajo që intereson qytetarëve në fund ditës? Ka sjell një 2014-a deri tani. Po, ka sjell një përshpejtim të 10 samite. Absolutisht, ka sjell së pari një përshpejtim të datës së antarësimit të plotë të këtyre vendeve të gjashtës në Bashkimin Evropian? Jo. Pra ne kemi gjysmë premtimit bërë publik për herë të parë në samitin e Kretës, para disa javë Charles Michel, të cilit i mbaroi mandati vitin që vjen, dhe vetë zoti Rama u treguaj kujdesshëm duke thënë që nuk duhet ta marrim këto premtime për bazë, sepse ka ndodhur në të shkuarën për 2030-ën si një datë simbolike, pra është edhe parë që shpreti zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian, por deri tani nuk kemi pa përshpejtim, madje vendet që kanë qenë më para se gjithë tjera, shumë Malizi që kishte çelur të 35 kapituj dhe kishte përmbyllur 3-4 prej tyre, apo Serbia që ka çelur 24 kapituj, ka përmbyllur 2 prej tyre, janë vende që kanë ngecur aktualisht. Shqipëria natyrisht vjen e tretha me distancë, Maqedonia e Veriut është ende, ka problemin e vetës së Bullgarisë. Ne kemi screening të kompletuar që ende duhet të fillojmë negocimin e kapitujve. Po është dhe problemi i përgjithshëm rajonal, pra Maqedonia e Veriut ka problemin e Bullgarisë, Kosova dhe Serbia mbajnë të njëra tjetrën, në Maltëzi kemi një parti pro-serbe dhe orientim të dyfish pro-rus dhe pro-BE NATO të qeverisë së re, e cila natyrisht bën që dhe reformat në këtë vend të ngecin. Bosnia e Hercegovina ka probleme me Republikën Srpska, pra i vetmi vend që nuk ka probleme me fqinjit, pak të në Shqipëria, po që ka probleme të brëndshme, të cilat i dinë dhe kemi kritikuar kaq e kaq herë. Kështu që në lidhje me demokracinë nuk shohim ndonjë progres apo të jetë fokus i kësaj. Në lidhje me integrimin e përshpejtimin e tij ende është errët për të thënë nëse ky samit do shënoj ndonjë rezultat. Ngelet pastaj dimensioni i tretë, dimensioni ekonomik dhe financiar. A ka pasur deri tani, do të thënë lajmi i mirë për mos ta parë godën vetëm gjysmën bosh, është që Shqipëria e ka arritur peshën e projekteve në cilat përfiton. Flas këtu nga samite më pashme të Triestes apo të Poznanit deri më sot, e ka arritur peshën relative, pra janë rreth 13% të gjithë këtij buxheti që do jepet në Ballkan Perëndimor që i shkojnë Shqipërisë. Po prapë është 1/3 asaj që shkon Serbisë me 36%. Ku janë këto projekte apo ku konsistojnë? Të paktën bazë premtimeve janë diku te 400 milionë euro dhe variojnë nga bypassi i Tiranës deri te Fierza apo terminalet e portit të Durrësit, infrastrukturë, energji, digitalizim. Pra Shqipëria kishte më të diversifikuar planin e investimeve. Po ngelet për të parë pasaj se sa këto do konkretizohen, sepse ai treni elektrik, domethënë që kemi të paktën një 15 vjet që e dëgjojmë, ende nuk është materializuar, s'ka datë për të studimin e fizibilitetit. Pra duhen parë dhe gjëra konkrete që i shërbejnë njerëzve në këtë drejtim. Po, edhe atë dështuam, le të themi, një farë mënyre për të fituar projektet dhe për të përsitur fondet e duhura për projektet, dhe duke shpresuar që tashmë do të jetë më lehtë. Vetëm një fjalë. Vendet e rajonit që mendohet të jepen rreth 9 miliardë, janë dhënë rreth 9 miliardë euro për këto 6 vendet e Bashkimit Evropian, pra i bie 1.2 miliardë euro për vend, por natyrisht sipas PPB-s disa kanë përfituar më shumë dhe disa kanë përfituar më pak. Por këto janë vetëm 1% e fondeve infrastrukturore. Në pak këtyre vendeve u duhet të paktën 13% e GDP-s të shkojë drejt fondeve infrastrukturore në mënyrë që këto të mundsojnë që të zbutet hendeku që kemi ne me Bashkimin Evropian, sepse ne ende kemi më pak se gjysma
e PPP-s per capita në raport me Bashkimin Evropian, një hendek i cili nuk është zbutur me kalimin e viteve.